Përshëndetje, zoti Mërtezaj. Përshëndetje, faleminderit, kushtrim. Duat flasim në fillim, zoti Mërtezaj, për procesin e Berlinit. Unë nënshkruan tri marrëveshje në mesin e tyre edhe për lëvizjen me letër njoftime. Si e keni parë punimet e këtij samiti? Ajo që mund të themi që në fillim është se samiti i Berlinit është një samit i rëndësishëm për një proces të rëndësishëm para përgatitor apo të përvendet e Ballkanit Perëndimor, të cilat janë në proces të integrimit evropian, dhe kjo gjë është e mirë. Në një mënyrë, sot procesi i Berlinit u kthye në vendin e origjinës, pra në Berlin, siç e dim të gjithë, i kjo ishte procesi i Berlinit ka qenë një iniciativë e kancelarës Merkel, natyrisht me përkrahjen edhe të shteteve të tjera të BE-s, siç është Franca në radhë të parë, po edhe të shumë vendeve të tjera, të cilat edhe ashtu kanë qenë pjesëmarrëse sot, po ashtu edhe përkrahse institucionet e Bashkimit Evropian. Dhe kjo është një shtytësë e re për proceset që ndodhin në rajonin e Ballkanit Perëndimor, nën përkujdesjen, si themi, apo nën patronatin e disa vendeve nga më të fuqishme përfshirë Gjermaninë në këtë rast. A konsideroni, zoti Mërtezaj, si ringjallje të procesit të Berlinit, me që në një periudhë kohore ka pasur një zbeje të këtij procesi apo jo? Po, ndoshta nuk mund ta quajmë ringjallje sepse procesi ka vazhduar, për çdo vit janë mbajtur samite, megjithatë ka pasur një periudhë që t'jemi të sinqert, kur progresi dhe avancimi në qoftë në arritjen e marrëveshjeve, po sidomos në zbatimin e marrëveshjeve, sepse përgjatë viteve janë arritur shumë marrëveshje. Edhe këto për të cilat ju i përmendet sot, pra lëvizja e lirë, pa barierat e njohjes së dokumenteve, pastaj njohja e kualifikimeve, profesioneve, e të tjera, këto janë të gjitha aspekte shumë të mira që e lehtësojnë jetën e qytetarëve, që ju ndihmojnë që njerëzit të avancojnë në profesionet e tyre, pra paka shumë që të bëjnë një jetë sa më normale në këtë rajon të Evropës, i cili për shkak të së kaluarës përballet edhe me çështje nga më absurde, pra nuk njihen dokumentet në radhë të parë për shkak të destruktivitetit të Serbisë, qoftë në raport me Kosovën, po edhe për shkak të ndikimit në Bosnjë. Dhe ky proces tani mund të jap një lloj rigjallërimi zbatimit të këtyre marrëveshjeve, dhe këto marrëveshje që unë nënshkruan sot janë për t'u përshëndetur dhe shpresë që disa gjëra do të kalohen në kohën në vim. Në këtë samit është folur natyrisht edhe për procesin e dialogut Kosovë-Serbi. Ka qenë vetë kancelari gjerman Olaf Scholz, i cili ka pranuar se ka një propozim konkret franko-gjerman për dialogun, duke kërkuar edhe rezultate konkrete drejt arritjes marrëveshjes. Po natyrisht në këtë samit është vendi i duhur për të diskutuar të gjitha çështjet që kanë të bëjnë me rajonin e Ballkanit Perëndimor. Dhe natyrisht kur kemi parasysh zhvillimet që lidhen ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dialogu është gjëja kryesore. Dialog ky i cili, siç e dim, ka filluar më shumë se 10 viteve tani po bëhet dhe ka nevojë për një shtytës të re, duke pasur parasysh kontekstet e reja, ngjecjet në zbatimin e marrëveshjeve, edhe një herë si fajtor kryesor qeveria destruktive e Serbisë, për shkak se nuk ka ende gatishmërin për ta njohur pavarësinë e Kosovës. Dhe natyrisht në gjithë këtë kontekst është përmendur edhe plani apo propozimi francezo-gjerman, i cili sot ndoshta mund të themi për herë të parë është pranuar nga vetë burimi i këtij propozimi, pra ose nga njëra nga kancelarit, nga kancelaria gjermane, dhe po ashtu është përkrahur edhe nga zonja von der Leyen, e cila tha që Bashkimi Evropian e përkrah këtë dokument, apo këtë iniciativë, sepse ende nuk mund të flasim për një dokument kompletuar. Disa ditë më parë dhe javë më parë kemi pasur edhe deklaratat e zotit Escobar, pra përfaqësuesit kryesor të State Departmentit, Departamentit të Shtetit Amerikan, që merret me çështjen e Ballkanit, i cili ka thënë qoftë në disa aspekte në mënyrë të qartë, qoftë në mënyrë implicite se Shtetet e Bashkuara e përkrahin këtë iniciativë po ashtu. Një zoti Mërtezaj, çfarë përmban ky plan konkret franko-gjerman
Edhe ju, si LDK?